Lajmet e reme rreth vitit të ri shkollor 2024-2025 e ato se sa ditë në javë do të mbahet procesi mësimor, kanë ndikuar në jetën e të rinjve të komunitetit jo shumic në komunën e Istogut. Përveç se këto lajme kanë acaruar ata, të njëjtit janë shprehur se kanë ndikuar edhe në gjendjen emocionale të tyre në mënyrë negative. Në ditën e fundit të trajnimit të edukimit medial me komunitetin jo shumis në Kosovë, në komunën e Istogut, pjesëmarrës ishin nxënësit nga shkolla fillore Fan Sonoli dhe ata nga gjimnazi Haxhi Zeka. Nxënësja e këtij gjimnazi Viola Dervishaj ka thënë se ky trajnim ka ndikuar mbi njohuritë e saj rreth dezinformimit dhe keq informimit. Ajo gjithashtu ka hasur në lajmin se viti i ri shkollor do të fillojë me 9 shtator të këtij viti. Ky trajnim ka pas efekt mbi njohuritë mia rreth dezinformimit dhe keq informimit, që mes viti kanë edhe dallime por edhe ngjashmëri. Duhet gjithmonë hulumtuar rreth tyre dhe mos nuk duhet lënë që ato të qarkullojnë rreth nesh. Ndikimi i lajmeve të rreme është shumë i madh në gjeneratën tonë për arsye se jemi prej tyre në çdo moment, sidomos në përfusha sociale, kulturore, po ashtu edhe ato kanë ndikim edhe në aspektin emocional të gjeneratës tonë. Kam qenë prej lajmeve të rreme në kohët e fundit, ku njëra nga ato ka qenë startimi i vitit shkollor, se nuk ka qenë e saktë se kur po fillon me 2 shtator apo me 9 shtator, derisa është konstatuar me të vërtetë se mësimi fillon me 2 shtator. Ndërsa nxënësi i klasës së 8 në shkollën fillore Fan Sonoli, Anes Medetovic, ka shtuar se këto lajme sillin panik mes njerëzve dhe ndikime negative. Lajmi i rrim që ai ka parë ishte se këtë vit mësimi do të mbahet vetëm 4 ditë të javës. Dezinformacije su, na primer, lažne vesti koje se širu širom svijeta i dižu paniku među ljudima i koje nisu nikakve koristi. Lažne informacije ne bi trebalo da se iznesavaju na iznosu na mediju, jer mogu dosta panike doneti među ljudima i samo negativne utjecaje. Ove školske godine krenuti samo da će se ići 4 dana nedeljno u školi, ali to je bila u stvari laž. Po ashtu Alisa Abazović nga njëjta shkollë ka theksuar se lajmet e rreme i bëjnë të ndjenë të trishtuar ose të kenë emocionet të këqija. Edhe ajo kishte hasur në lajmin se viti shkollor fillon me 9 shtator. Dezinformacije su nešto što ne treba kružiti širom svijeta, ali nažalost to se dešava u svakodnevnom životu. Lažne informacije na našu generaciju utiču veoma loše, jer dovode do toga da se mi osjećamo nekako, jer dovodi da se mi osjećamo tužno ili da imamo neke loše emocije koje ne bismo trebali da imamo, ili također dovodi do smrtonosnih dešavanja, također do ubijanja različitih ljudi. Do sada nisam nikakve dezinformacije doživjela, sem jedne, a to je da u početku školske godine bila je dezinformacija da školska godina kreće 9. septembra, a u stvari je krenula 2. septembra, to jest u ponedeljak. E menageri i projektit Fadil Miftari është shprehur se me këtë projekt kanë bëri objektivat në mënyrën më të mirë të mundshme. Si pas ti, se cilin nga nxënësit që ka takuar, ka qenë një histori në vete duke dhënë ide të ndryshme. E në tese që kanë bërë në fund të trajnimit, po thuaj se mbi 95% se cili ka qenë në gjendje që pas trajnimit ta identifikoj se cilët janë lajmet e rreme dhe ato të vërteta. Miftari ka theksuar se në të ardhmen mund të ketë një projekt të njëjtë. Vërtet e kemi mbri objektivat në njërën më të mirë të mundshme të këti projekti. Gjatë kësaj faze, ne kemi takuar ndoshta më shumë se 800 nxënës të këtyre komuniteteve, se cili ka qenë histori në vete, se cili ka dhënë ide dhe ka testuar dhe promovuar mënyrat më të mira të absorbimit të lajmeve të vërteta, dhe shumica prej tyre besoj se kanë marrë atë çfarë projekti ju ka ofruar. Të rinjt më në kësaj moshe ka nevojë që të vazhdohet sigurisht dhe të avancohet kë
ky projekt me forma tjera të trajnimeve, ne do të shikojmë në të ardhmen më se si do ta dizajnojmë programin dhe shpresoj se do të gjejmë mbështetje dhe të vazhdojmë këtë rrugtim. Ne kemi bërë zakonisht edhe testet përfundimtare domthonë me ta dhe pothuajse mbi 95% secili ka qenë në gjendje që pas trajnimit ta identifikojë se cilat janë lajmet e rëmë dhe ato domthonë të vërteta. Dhe në fakt kjo metodologjia e trajnimeve ka ndikuar që në mënyrë shumë të shpejtë të rinë të dinë të identifikojnë problemet të cilat hasin ata gjatë kohës së marrjes së informacioneve. Projekti edukimi mediatik kundër dezinformimit për mësimdhënësit, nxënësit dhe aktivistët e shoqërisë civile nga komuniteti rom, ashkali dhe egjiptian mbështetet nga ambasada e Shteteve të Bashkuara në Prishtinë.